Në seancën e sotme parlamentare, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tavlan Balla i bëri thirrje KQZ-s të përmbahet ndryshimeve kushtetuese dhe të kodit zgjedhor lidhur me mundësinë e votës së emigrantëve. Sipas tij, vota e tyre bojkotohet nga opozita jashtë parlamentare. Shpresoj e besoj që historitë vjetra të opozitës jo parlamentare me bojkote zgjedhjesh kanë marrë fund, por dua të rinënvizoj diçka që kam thënë sa herë që kam folur për çështjet të kuadrit zgjedhor në Shqipëri. Votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit. Është detyrim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tashmë të zbatojë kushtetutën dhe të zbatojë kodin zgjedhor për dhënien e mundësisë shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit të votojnë. Mundësia është aty, vota me postë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës funksionoi më së miri, edhe kudo, edhe në Kosovë në 14 shkurt funksionon, edhe në Kosovë në 14 shkurt funksionon më së miri, edhe në vendet e tjera. Unë nuk gjej arsye pse ju demokratët e pahepur bashkë me Xhelal Mziu në krye nuk pranoni që vota e shqiptarëve jashtë territorit të mundsohet. Është një pikë turpi për Partinë Demokratike që të vazhdoj bashkë me patëritës në vetë LSI-n të kundërshtoj, por unë mendoj që është diçka që i bën nder zgjedhjeve në Shqipëri. Duke folur për procesin e rindërtimit, ai ftoi deputetët e opozitës në kuvent të votojnë aktin normativ për pagesat e qirave të banorëve të cilat kanë mbetur pas tërmetit. Ndërsa ironizoi opozitën jashtë parlamentare se i duhen edhe një 4 vjeçar tjetër për të kthilluar. Çdo deputet të opozitës këtu, se për ata të jashtë parlamentares nuk kam në ishpresë që mund të ftilohen, ata duhet kalojnë një 4 vjeçar tjetër për të ftiluar, po të paktën ju këtu mund shkoni në Laç, mund shkoni në Manz, mund shkoni në Shijak, mund shkoni në Durrës, mund shkoni në të gjitha kantieret e ndërtimit, aty ku po ndërtohen qytete të reja.